Atëherë, pra, ne lajmërohemi drejt për së drejti nga shkolla këtu në Graçanic dhe si në të gjitha vend banimet serbe, edhe këtu që nga ora 7 e mëngjesit, pra, janë hapur vend votimet për zgjedhjet parlamentare për që po mbahen në Serbi për gjithë komunitetin serb që jeton në këtë komunë. Pra, procesi i votimit, po mbikëqyre si që ceku edhe kolegu Haris Ademi nga misioni ndërkomtari i SBS dhe deri para pak momenteve, këtu pra në këtë vend votim ka qëndruar edhe shefi i misionit të SBS për Kosovën, Jan Brathu, i cili këtë proces nuk e ka quajtur si proces zgjedhor, mirë po e ka vlerësuar vetëm si grumbullim të votave dhe si pas ti, një proces si tillë ishte para praktikuar edhe në vitet e kaluara dhe si vjet pra vetëm është përsëritur. Ndërkohë që sipas tij gjithçka deri më tani është duke u zhvilluar qetë dhe nuk ka ndonjë problem, ndërkohë që ai theksoi se ky proces pra mund të kontribuojë edhe në përmirësimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë tani kur pritet që të rifillojë procesi dialogut në Washington. Ndryshe, Brathu ka vizituar edhe ambientet e brendshme të këtij vend votimi ku ka parë nga afër se si po shkon procesi dhe sa po respektohen masat anti-Covid, si dhe këtu prapa nesh, pra në hyrjen e këtij vend votimit janë të vendosur ekipet e OSBE-s, të cilët po shpërndajnë maska mbrojtëse për gjithë ata qytetarë të cilët po hynë në këtë qendër, si dhe ka edhe dezinfektues të duarve për gjithë ata dhe gjithë secilin qytetar që hyn brenda. Ndërkohë vlen të theksohet se në gjithë vendin pra janë mbi 500 pjesëtar ose antar të OSBE-s që po punojnë sot për të mbikëqyrur këtë proces dhe që i njëjti të mos ketë probleme dhe të zhvillohet sa më normalisht. Ndërkohë që deri në ora 12 sipas Jan Brathu, vetëm në veri të Mitrovicës dalja e votuesve apo e qytetarëve për të shprehur për të dhënë votën e tyre ishte dikon rreth 20%. Gjithsesi që ai tha se pret që kjo përqindje gjatë ditës pra të rritet. Ndërkohë në mbar vendin janë dikon rreth 90 vend votime, në të cilat po zhvillohet procesi për votimin për parlamentin e Serbisë. Këto janë detajet e fundit dhe për më të rejat në edicionet tjera informative. Shpresa?